Mbledhja e parlamentit zgjati vetëm 17 minuta e mes protestës së deputetëve të opozitës. Majoranca socialiste rrëzoi 6 nisma ligjore që ishin propozuar rreth një vit më parë nga demokratja Jorida Tabaku e deputetët e Partisë së Lirisë. 75 vota kundër nuk miratohet. Edhe këtë të njëjtë deputetët demokratë vazhduan aksionin për të mos lejuar zhvillimin normal të mbledhjeve të parlamentit. Para nisjes së seancës plenare, ligjvënësit e opozitës ngritën një barikadë me karige për bllokuar foltorin e kuvendit e më pas ndezën çmuese. Ministri Brendshëm Taulant Balla paralajmëroi opozitën se po shkel ligjin me aksionin e saj në kuvend. Vendosja e flagadanëve, e lëndëve kimike në salla të mbyllura dhe të hapura nëse doni. Është një vepër penale. Pavarësisht protestës së opozitës, majoranca socialiste votoi ligjet e parashikuara në rendin e ditës, duke i dhënë fund një tjetër seancë kaotike. Përsëri mbrojnë Edi Ramën, përsëri vazhdon kolapsi i plotë dhe zgjesimi i pluralizmit në parlament. Lideri i opozitës Berisha sqaroi sërish se kërkesat e opozitës janë të drejta që i garanton ligji themeltar i shtetit për deputetët e pakicës parlamentare. Sipas Berishës është kushtetut ajo që sankcionon detyrimin e parlamentit për të ngritur komisione hetimore. Ndaj aksioni i opozitës do të vazhdojë. Nuk ka bojkot parlamenti. Këtu gjersa krijohen komisionet parlamentare, gjersa Edi Ramat paraqitet. Gjersa gjithë ata që kanë shkel kushtetutën. Kanë bush depat, dalje, ka kushtetut para ligjeve. Ka kushtetut para ligjeve, mësoje këte. Je vajzëre, duhet ta mësosh, kushtetuta është ligji suprem i një vendi. Qërsa të respektohet kushtetuta, nuk ka më asgjë tjetër për parësi. Por në emër të socialistëve, kryetari i grupit Pledi Çuçi akuzoi opozitën se po bllokon parlamentin për shkak të problemeve personale që lideri historik i Partisë Demokratike Berisha ka me drejtsinë. Sipas Çuçit, e vetmja arsye pse janë rrëzuar komisionet hetimore është se objekti i hetimit duhet rishikuar. Është drejtë e padiskutueshme kushtetuese që ata të ngrenë komisione hetimore. E vetmja gjë që na bën që mos kalojmë dhe mos miratojmë një komision parlamentar që ata kërkojnë nga ato kërkesat që kanë bërë, kanë të bëjnë të gjitha me objektin. Majoranca ka rrëzuar në harkun kohor të një viti 8 kërkesat e opozitës për ngritjen e komisioneve hetimore, ndërkohë që pak javë më parë rrëzoi kërkesën e grupit parlamentar të Partisë Demokratike për të ndryshuar antarët që i përkasin opozitës në komisionin e reformës zgjedhore. Çështje këto për të cilat deputetët demokrat kanë vendosur të mos lejojnë mbledhje normale të parlamentit derisa të plotësohen kërkesat e tyre.